deputetëve të Partisë Socialiste në lidhje me këtë çështje? Dëgjoni, shiko, ne e nisëm për tërmetin. Pse kaluam në temë tjetër tash? Ajo tema aty, ajo tema aty, më dëgjoni. Jam çështje aktuale, po mua më duket që në qoftë se ne nuk kemi materiale të sakta, gjërat që akoma janë në hetim, mua më duket e parakoshme që t'japësh gjykime. Jo, nuk po japim gjykime. Thjesht kryeministri Edi Rama, a duhet të bëjë një shpjegim përpara popullit shqiptar, ashtu si kundër edhe përpara jush, përpara deputetëve të Partisë Socialiste? Ka bërë shpjegimin, ka bërë shpjegimin edhe nëpër televizion edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, ka bërë shpjegimin. Çfarë shpjegimi tjetër do bëj? Ne ka bërë shpjegimin. Çështja është në hetim. Kur të mbaroi hetimi? Kryeministri Rama nuk është paraqitur në seancat plenare të kuvendit për të... Nuk, vetëm në dy të fundit nuk është paraqitur, gjithmonë ka qenë. Atëherë kur edhe duhet ishte për t'ju përgjigjur të gjitha pyetjeve dhe pikpyetjeve në kokën e shqiptarëve? Dëgjoni, nuk është një problem për mua, nuk është një problem jetik për Shqipërinë, siç po trumbetohet për mua, sepse është një problem që i takon një shteti tjetër, miku ton shumë të madh, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ta zgjidhin ata problemin atje, në qoftë se ata kanë problem me kryeministrin ton, atëherë do vi problemi dhe këtu këne. Unë nuk e kuptoj se marr vesh, atje akoma janë në hajtim, akoma gjërat janë të pasqaruara, dhe ne këtu i bëjmë sikur janë të kryera të gjitha, unë se marr vesh këtë, nuk e kuptoj. Kështu që kur nuk ka ardhur në seancë, ka pasur, ai nuk është mangur asnjëherë, ka qenë edhe në këto, edhe në komisionin e timor, kur ka qenë për këto inceneratorët, edhe në interpelancët të ndryshme, nuk është mangur në njërë, por është një gjë që s'ka kuptim, nuk ka kuptim. Për një gjë që akoma nuk dije se qarë është, si që nga, që do të japë? Ndërkohë është rëzuar edhe ngritja e komisionit hetimor në lidhje me këtë çështje. Ju duket e drejtë, zonja Bozo, kjo membranë që po krijohet për kryeministrin Rama nga deputetet e mazhorancës? Jo. Është e drejtë? Ata e vendos ka disa rregulla. Nëse do ngrihet apo jo komisioni hetimor, atë vendos konferenca e kryetarëve në Kuvendin e Shqipërisë dhe pastaj nëse atje nuk vjen dakord, është seansa plenare e cila e voton pro ose kundra, kështu që këtë s'kemi që të diskutojmë. Seansa regullat të cilët duhet t'i zbatojmë, por nuk zbatojmë regullat, nuk e të nasë një gja. E qarë, ndërkohë edhe një pyetje fundit, në 11 shkurt është paralajmëruar një protest nga Partia Demokratike, ju duket e drejt kjo? Po, shiko, protest mund të bëj çdo forcë, opozitja aq më tepër. Kur të doj le ta bëj protestën, shëndir, nuk e pengon asnjëri për të bërë protest. Është një nga format më normale të demokracisë në një vend, që njerëzit që kanë një problem, që kanë një shqetësim, që kanë një pakënaqësi, të dalin të protestojnë. S'ka asnjë problem. Mirë, zonja Bozo, unë ju falenderoj shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne. Faleminderit.